Privilegji pushtetit. 80% e kësaj pasurie të nëndeshme konsumohet nga 20% e popullsisë së globit. Për para fundit të shekullit, ky shfrytëzim pa mas do të ketë shteruar thuajse tërë rezervat e planetit. Gjithçka hecën me shpejtësi. Kantierët detar prodhojnë në zinxhir kontenier gazmbajtës për të transportuar një prodhim industrial të globalizuar. Shumica e të mirave të konsumit përshkojnë me mijëra kilometra midis vendeve që i prodhojnë dhe atyre që i konsumojnë. Që nga 1950-a, shkëmbimet ndërkombëtare janë 20 fishuar. Në 90% e këtyre shkëmbimeve tranzitojnë në rrugë detare. 500 milion kontenier transportohen çdo vit. Ato shkojnë në qendrat e mëdha të konsumit në botë, si Dubai. Dubai është një lloj kulmi i modelit perëndimor. Është vendi ku edhe e pamundura bëhet e mundur, si vizatimi i ishujve në det. Dubai ka pak burime natyrore, por me paratë naftës, a i mund të sjell miliona tonelata materiale, punëtor nga mbar bota dhe të ndërtoj i qjell grevishtëset më të larta të botës. Dubai nuk ka fusha, por a i mund të importoj ushqimin e ti. Dubai nuk ka uj, por a i mund të shëndroj ujin e kripur të detit në uj të pishëm me koston e një energjie të konsiderueshme. Dubai ka diell pa fund, por ai ignoron panelet diellore. Është totemi i një moderniteti tërësor, për para së cilit to ka mbarë sresht së çuditurit. Dubai është si fanari i ri i tërë parasë së botës. Asgjë nuk duket më larg natyrës se sa Dubai, ndërkohë që asgjë nuk varet nga natyra më shumë se sa Dubai. Ky qytet s'ka bërë gjë tjetër veçse ka ndjekur modelin e vendeve të pasura. Ne nuk jemi ndërgjegjësuar që jemi duke shteruar atë çka natyra na ofron. Që nga 1950-a, sasia e peshkimit ka kaluar nga 18 në 100 milion tonë në vit, ose 5 herë më shumë. Mijëra anije e uzina boshatisin oqeanet. 34-tat e zonave të peshkimit janë shteruar, janë në perëndim ose në kufit e ekzistencës. Shumica e peshqve të mëdhenj janë zhdukur, për shkak se s'kan patur kohë të riprodohen. Ne jemi duke thyer ciklin e jetës që e kishin dhurat.
Me ritmin aktual të sasisë së peshkimit, tërësia e burimeve të peshkimit rrezikohet të shteroj. E me gjitha të, peshku është ushqimi bazë për një në 5 veta në planet. Burimet janë të ralla, ne e kemi harruar këtë. 500 milion njerëz banojnë në rajonet jo pjellore të botës, më shumë se sa e tërë popullsia europiane e marrë së bashku. Ata e njohin vlerën e ujit, ata din edhe ta përdorin me kursim. Këtu, ata varen nga puset e ushqyera me ujë fosil, i grumulluar në tokë në kohrat, kur në këto shkret të tjera binte akoma shi. Ai është 25.000 vjeç. Ky ujë fosil ka mundësuar shtrirjen e kulturave në shkret të tjera për t'i ushqyer më mirë popullsit. Këto fusha të rrumullakosura janë vizatuar nga karuzelet që i ujisin. Por çmimi për t'u paguar është i rëndë. Ky ujë fosil nuk shtohet ose shtohet fare pak. Në Arabinë Saudite, ëndra për një bujqësi industriale në shkret tir po shuhet. Këto pikat të qarta që duken sikur janë vënë në një pergamen, janë gjurmët e ngastrave të braktisura. Karuselet e ujitjes janë gjithnjë aty. Energjia për të pompuar gjithashtu, por uji fosil po shteron. Izraeli e ka bërë shkret të tirën një vend bujqësor. Ndonë se këto sera ujiten, këtë jetutje pik-pik, nevojat për uj nuk reshtin së shtuari bashk me eksportet. Lumi i Jordan s'është më vetë se një rëke ujë. Uji i tij ka firuar pjesërisht në arkat e perimeve apo të frutave drejt supermarketeve të botës. Pati i Jordanit nuk është i vetmi në planet. Një në 10 lumenj të mëdhej nuk e arrin më detin për shumë muaj në vit. E privuar nga Jordani, niveli i detit të vdekur ulet në 1 metër çdo vit. India rrezikon të jetë vendi më i prekur nga mungesa e ujit gjatë këtij shekulli. Vaditja masive mundsoi ushqimin e një popullsie në rritje dhe në 50 vjet u hapën 21 milion puse. Por në shumë rajone të vendit duhet nxjerr ujë nga thellësi gjithnjë më të mëdha. Në perëndim të Indis janë braktisur 1/3 e puseve. Shtresat e ujit nëntokësor po thahen. Këto rezervuar të mëdhenj do të mbledhin ujin e musonit për të zëvendësuar ujin e shtresave. Gjatë stinës së thatë, gratë fshatare i gryen me dorë. Për mijëra kilometra shpenzohen 800 deri 1000 litra ujë në ditë për person. Las Vegasi u krijua në mes të shkretëtirës. Miliona njerëz rrojnë atje. Mijëra të tjerë ngulen çdo vit. Banorët e Las Vegasit janë ndër konsumatorët më të mëdhenj të ujit në botë.
Palm Springs është një tjetër qytet i shkretirës, me një bimësi prej vendit të lagësht edhe me fusha golfi të përsosura. Po përsa ko mund të lulzoj ky vegim? Përsa ko? Toka nuk mund të ndjek më këtë ritëm të shfrenuar. Coloradoja, që ushqen këto qytete, është një nga ata lumenjë që nuk arrin më në detë. Niveli i liçeneve furnizues për gjatë rjedhës së tij ka rënë. Mungesa e ujit mund të prek afërsisht 2 miliard njerëz në botë për para 2025-s. Zonat e lagështa mbulojnë 6% të sipërfaqes së planetit. Në ujërat e tyre të qeta, fshihet një uzinë e vërtet, ku bimë dhe mikroorganizma marrin kohë të filtrojnë ujin dhe të tresin të gjithë ndotjet. Këto moçale janë mjediset e domosdoshme për rigjenerimin e ujit edhe për pastrimin e ti. Ato janë sfungjerë që regulojnë fluksin e ujrave. Ato e thithin në stinën e lagësht, edhe e nxjerrin në stinën e thatë. Në garën tonë për të fituar si përfaqe tokash, ne i përvetsua moçalet për të kulotur gjedët, për bujqësi, për të ndërtuar shtëpi. Në shekullin e kaluar, ne thamë gjysmën e moçaleve të botës. Ne nuk e njihnim as pasurinë e tyre, as rolin e tyre. Tout est vivant, tout est lié. Gjithçka është e lidhur, uj, ajri, toka, pemët, e tërë magjia e botës rrjedh në sytë tanë. Pemët marrin frymë dhe e çojnë ujin e tokës në formë mjegulle të lehtë në atmosferë. Ato formojnë një mantel që zbut vrullin e shirave. Ato sjellin lagështinë e nevojshme për çdo formë jete. Pyjet magazinojnë karbonin. Ato përmbajnë më shumë karbon se sa e gjithë atmosfera e tokës. Ato janë një prej gurve të themelit të ekuilibrit klimatik, nga i cili varemi të gjithë ne. Pemët e pyjeve të egra strehojnë 3-4 e biodiversitetit të planetit, do me thënë të gjithë shkaje që ronë bitok. Këto pyje sjellin ilaçet që na shërojnë. Substancat që sekretojnë këto bimë, trupi ynë mund t'i njohë. Qelizat tona flasin të njëjtën gjuhë. Ne jemi nga e njëjta familje. Por vetëm në 40 vjet, pylli më i madh i planetit, Amazona, ka humbur 1/5 e sipërfaqes së tij. Pylli i bën vend mbarështrimit dhe kulturës së sojas. 95% e kësaj soje do të shërbejë për të ushqyer gjellin
dhe shpezët e Europës dhe Azisë. Ja si shndrohet pylli në mish. Borneo, ishulli i katërt më i madh i botës, ishte i mbuluar vetëm 20 vjet më parë nga një pylli i egër i pafund. Me ritmin aktual të shpyllëzimit, ai rrezikon të zhduket krejtësisht në më pak se 10 vjet. Jeta është lidhja midis ujit, ajrit, tokës dhe diellit. Në Borneo, në një nga rezervuarët më të mëdhenj të biodiversitetit në tokë, po prishet pikrisht kjo lidhje. Arsyeja e kësaj katastrofe, Borneo ju kthye prodhimi të vajit të palmës, një nga vajrat më produktiv dhe më të konsumuara në botë. Një pjesë e madhe e vajit të palmës përmbush kërkesën tonë në rritje për produkte ushqimore, por edhe kozmetike, detergjent dhe gjithnjë më shumë për agrokarbure. Shumë llojshmëria e pyllit i la vend një specie të vetme, palmës së vaj. Për popullsinë lokale, kjo është një burim punësimi, është industri bujqësore. Shembull tjetër i shpyllëzimit masiv. Ekualipti shërben për të prodhuar brum letre. Plantacionet shtrihen në përmasat e shtimit të konsumit të letrës. Ky konsum është pesfishuar në 50 vjet. Rrëz këtyre ekualipteve nuk mbin më asgjë, sepse gjethet e tyre formojnë një shtrojë toksike për shumicën e bimësive të tjera. Rritja e tyre është e shpejtë, por ajo shteron burimet e ujit. Soja, vaji i palmës, ekualipti, shpyllëzimi shkatërron atë çka është thelbësore për të prodhuar të panevojshmen. Por gjetiu shpilzojnë për të mbjetuar. Mbi 2 miliard njerëz në planet varen akoma nga qëmyri i drurit, afërsisht 1/3 e popullsisë së botës. Në Haiti, një nga vendet më të varfra të botës, qëmyri i drurit është një nga produktet kryesore të konsumit. Haiti ishte perla e Antileve. Sot ky vend nuk mund të asiguroj mbjetesën e vetë pa ndihmën e huaj. Në kodrat e Haitit, s'ka mbetur më veç se 2% e pyjeve. E zhveshur, toka nuk mban më. Ajo rrëshket nga ujrat e shiut dhe përfundon në det. Tokat janë gjithnjë më pak të kultivueshme. Në disa rajone të Madagaskarit, erozioni është spektakolar. Kodra të tëra qahen në zgavra që shkojnë deri në qindra metra gjerësi. Dheu është një fabrikim i gjallimit, i hollë dhe i brisht. Me erozionin, shtresa e hollë e humusit, të cilit i qenë dashur mijëra vjet për të formuar, është zhdukur. Ja një teori e historisë së paskuanëve në ishullin e Pashkëve. Ajo mund të na bëjë ndoshta të mendojmë. Këtu në ishullin më të izoluar të botës, banorët i shfrytëzuan burimet e tyre deri në fund. Qytetërimi i tyre nuk mbijetoi. Në këto toka rriteshin pemët më të larta të palmave në botë. Ato u zhdukën. Paskuanët i shfrytëzuan deri tek e fundit. Atyre ju desh pastaj të përbaleshin me një erozion të përgjithshëm të tokave të tyre. Paskuanët nuk mund të peshkonin më. Ata s'kishin më pemë për të ndërtuar pirogat, varkat e tyre karakteristike. Megjithatë, ata qenë një nga qytetërimet më madhështore të paqësorit, bujqë të shkathët, skulptor,
lundërtarët i ashtë zakonshëm. Ata u zhun në morsën e mbi popullimit dhe të shterimit të burimeve. Ata njohën në dhunën shoqërore, revoltat dhe urinë. Shumë prej tyre nuk i mbijetuan kësaj kataklizme. Misteri i vërtet i ishullit të Pashkëve nuk është më të mësojmë se si erdhën këto statuja të çuditshme në ishull, por të kuptojmë pse paskuanët nuk reaguan në kohë. Kjo s'është vetë se një ndër teoritë shumëta, por është ajo që na intereson. Që nga 1950-ta, popullsia e botës thuaj se është trefishuar, dhe që nga 1950-ta, ne e kemi ndryshuar më shumë ishullin tonë, tokën, se sa gjatë 200.000 viteve të historisë sonë. Nigeria është vendi i parë eksportuesi naftës në kontinentin Afrikan. Megjithatë, 70% e popullsisë jeton nën pragun e varfërisë. Pasuria është aty, por banorët nuk kanë akses në të. Është një vërtet e përbotshme. Gjysma e të varfërve të planetit jeton në vende të pasura në burime. Mënyra jone e zhvillimit nuk i ka mbajtur premtimet. Në 50 vjet, hendeqet e pasurisë janë thelluar si kurrë ndonjëherë. Sot, gjysma e pasurisë botërore zotërohet nga 2% e më të pasurve. A mund të vazhdojnë akoma pabarazi të tila? Janë pikërisht këto pabarazi që shkaktojnë lëvizjet e popullsisë për të cilat ne nuk jemi ndërgjegjësuar vërtet. Qyteti i Lagosit numëron të më pak se 700.000 banorë në 1960. Ai do të numërojë 16 milion në 2025. Lagosi është një nga metropolet që rritet më shpejt në botë. Qytetarët e tij të rinj janë kryesisht fshatar, të detyruar të marrin rrugën nga sytë këmbët nga fshatrat për shkak të vështirësive ekonomike, të demografisë dhe të zhdukjes së burimeve. Kjo rritje urbane është krejtësisht e re, sepse ajo ka si forcë lëvizëse varfërinë dhe jo pasurinë. Çdo javë, mbi 1 milion banorë në botë i shtohen popullsisë së qyteteve. Çdo javë, një në 6 qenie njerëzore jeton sot në një habitat të pasigurt, të pashëndetshëm, të mbi populluar, pa akses në lehtësirat e nevojshme për jetën e përditshme: ujë, tualet, elektricitet. Uria po shtohet përsëri. Ajo godet sot afërsisht 1 miliard njerëz. Më të varfrit rrëmojnë në plehrat e botës për të mbijetuar, ndërsa ne vazhdojmë të kërmojmë në kërkim të burimeve që mendojmë se janë të domosdoshme. Ne kërkojmë gjithnjë më larg, në territore që ishin kursyer deri tani, dhe në rezerva gjithnjë më të vështira për të shfrytzuar. Ne nuk ndryshojmë model. Nafta e lëngshme rrezikon të na mungojë.
Ne mund të nxjerrim një naftë të përzier me rëra bituminoze të Kanadas. Kamionët më të mëdhenj të botës zhvendosin rërën në mijëra tonelata. Përzjejmë, ngrohim, kullojmë, harxojmë miliona metër kub uji për të ndarë bitumin nga rëra. Shpenzimi energjisë është kolosal, por ndotja katastrofike. Asgjë s'duket më urgjente se sa zbrazja e të gjithë xhepave të diellit. Cisternat e naftës janë gjithnjë më të mëdha. Kërkesa jonë për energji rritet pareshtur. Ne duam të ushqejmë shtimin tonë si një furre pafund, që kërkon gjithnjë më shumë lëndë mjekse. Kjo është një histori karboni. Atë karbonin që e bën të atmosferën tonë furrë, që natyra e kishte thithur për miliona vjet, atë karbonin që mundësoi zhvillimin e jetës, një pjesë të madhe të tij, ne po e flakim brenda disa 10 vjeçarve. Atmosfera djeg. Pamja e kësaj anije në këtë vend ishte e pamundur vetëm para pak vitesh. Transporti, industria, shpëllëzimi, bujqësia dhe primtarit tona prodhojnë sasi gjigande dioksidi karboni. Pa e kuptuar asfare, molekul pas molekule, ne e kemi tronditur ekuilibrin klimatik të tokës. Sytë tanë janë kthyer nga polet. Askund nuk shihet më mirë se atje ndryshimi klimatik që thuhet se pëndodh. A i pëndodh me shpejtësi, me shpejtësi shumë të madhe. Masa e akullit arktik po shkrin. Si pasoj e ngrohjes, masa akullnajore ka humbur 20% të trashësisë së saj në 40 vjet. Si përfaqja e saj në verë, të kurret nga viti në vit. Ajo mund të zhduket për para 2030-ës, disa thonë në 2015-ën. Rrezet e diellit që si përfaqja e akullt, dikur i kthen të mbrapsht në qiell, depërtojnë tani më në ujin e errët dhe ngrohin. Ngrohja po ndodh me ritme të shpejta. Në këto akuj lexohen arkivat e klimës sonë. Kur s'ka qenë kaq i lartë përqendrimi i dioksidit të karbonit që prej qindra mijëra vjetësh. Njeriu s'ka njohur kur atmosferë të ngjashme. Mos vall shfrytëzimi pa cak i burimeve nga ana jonë, po rrezikon jetën e specieve, ndryshimi klimatik e rrit rrezikun. Për para 2050-ës, ka gjasa që 1/4 e gjithë specieve të gjalla në tokë të rrezikojnë të zhduken. Në këto rajone polare, ekuilibri i biodiversitetit është tronditur tashmë.
Rreth polit veriut shtresa akullnajore ka humbur 30% të sipërfaqes së saj në 30 vjet. Por me ngrohjen e përshpejtuar të Groenlandës, uji ëmbël një kontinenti të tërë, po i bashkohet ujit të kripur të oqeaneve. Në akullnajin e vetë, Groenlanda mbart 20% të ujrave të ëmbla të planetit. Shkrirja e tyre do të sillte një ngritje të nivelit të detit deri në 7 metra. Megjithatë, asnjë industri s'është vendosur këtu. Kësula akullnajore e Groenlandës povuan lëshimin e gazrave me efekt serë të hedhura gjetiu në tokë. Ekosistemi ynë nuk njeh kufi. Kudo qofshim ne, veprimet tona pasqyrohen në tërsinë e tokës. Atmosfera e tokës sonë është një dhe e pandashme. Ajo është prona jone përbashkët. Në sipërfaqen e Groenlandës, po qelin liqene. Kësula akullnajore ka filluar të shkrijë me një ritëm që edhe shkencëtarët më pesimist nuk e imagjinonin dot para më pak se 10 vjet. Gurrat, këto lumenjë akullnajor shtohen, bashkohen dhe gryen sipërfaqen. Mendohi se uji i tyre do të ngrinte në trashësinë e kësulës. Përkundrazi, ai rrjedh deri poshtë akullit. E merr me vete kësulën që rrëshket me një shpejtësi akoma më të madhe drejt detit dhe coptohet në iceberg. Ëmbël i Groenlandës i shtohet pak nga pak uji të kripur të oqeaneve, duke rrezikuar tokat e ulta të planetit. Niveli i detrave rritet. Prapja e ujrave nën efektin e ngrohjes së shkaktuar vetëm gjatë shekullit 20, një ngritje prej 20 cm. Gjithçka po prishet. Koralet, për shembull, janë jashtëzakonisht të ndjeshme ndaj edhe ndryshimit më të vogël të temperaturës së ujrave. 30% e tyre janë zhdukur tashmë. Ato janë një hallk thelbësore në zinxhirin e vazhdimësisë së specieve. Në atmosferë vërehet se po ndryshon trajektoria e errave të mëdha. Cikli i shirave ka ndryshuar. Gjeografia e klimës po ndryshon. Banorët e ishujve të ullët, si këtu në Maldive, janë të parët që rrezikohen. Shqetësimi i tyre sa vjen dhe rritet. Disa syresh janë vënë tashmë në kërkim të tokave të reja pritëse. Çfarë të bëjnë qytetet e mëdha të planetit si Tokyo, qyteti më i populluar i botës, nëse rritja e nivelit të detrave do të vazhdojë me këto ritme të shpejta? Nga viti në vit, parashikimet e shkencëtarve janë gjithnjë e më alarmante. Fushat bregdetare strehojnë më shumë se 70% të popullsisë së botës. 11 nga 15 qytete më të mëdha të botës shtrihen në brigjet apo grykderdhjen e lumenjve. Me ngritjen e detrave, kripa do të pushtonte shtresën para ujore, duke i privuar banorët nga uji i pishëm. Fenomenet migratore do të jenë të pashmangshme. E vetmja pasiguri do të jetë për masa e këtyre fenomeneve.
Kilimanjaro në Afrikë ka ndryshuar pamje. 80% e akullnajeve të ti janë zhdukur. Në verë, lumenjtë e ti nuk rrjedhin më. Populata është prekur nga mungesa e ujit. Edhe në majat më të larta të botës, në zemër të vargmalit të Himalajës, borrat e përjetshme dhe akullnajat po teptisen. Mirë po, këto akullnaja luajnë një rol thelbësor në ciklin e ujit. Ato ruajnë ujin e stinëve të shirave në formën e akullit për ta kthyer në shkrirjen e borrave gjatë verës. Akullnajat e Himalajas janë burimi i lumenjve të mëdhenj të Azis, Gangji, Mekongu, Yangtze, Kiangu, Indusi, etj. Të gjithë e kanë burimin atje. 2 miliard njerëz varen prej tyre për ujin e pishëm dhe ujitjen e kulturave të tyre, si në Bangladesh. I vendosur në deltën e Gangjit dhe të Brahmaputrës, Bangladeshi është drejt për drejt i prekur nga fenomenet që ndodhin në Himalaja edhe në nivelin e detrave. Ky vend është një nga më të populluarit dhe më të varfrit e botës. Ai vuan tashmë nga ndryshimi klimatik. Nën efektin e përmbytjeve dhe të uraganeve gjithnjë më të dendur, 1/3 e sipërfaqes së tij mund të zhduket. Vendet e pasura nuk do të kursehen. Thatësira do të prek planetin kudo. Në Australi, gjysma e tokave është prekur tashmë. Këtë ekuilibër klimatik, i cili ka mundësuar zhvillimin tonë që prej 12.000 vjetësh, ne po e kompromentojmë. Zjarret po shumëfishohen deri në dyert e qyteteve të mëdha. Ato nga ana e tyre po shtojnë akoma më shumë ngrohjen. Pemët e djegura çlirojnë karbon me shumicë. Sistemi që drejton klimën tonë është krejtësisht i trazuar. Elementët mbi të cilët bazohet ai janë trazuar. Ora e ndryshimit klimatik është atje, në këto pejsazhe të mrekullueshme. Jemi në Siberi, ku si në vendet të tjera të globit, bën aq ftohtë sa që toka qëndron vazhdimisht e ngrirë. Pikrisht kjo tokë është ajo që në glaciologji quhet permafrost. Në sipërfaqen e saj, shihet një bombë e vërtet klimatike. Metani. Metani është një gaz me efekt serr 20 herë më i fuqishëm se dioksidi i karbonit. Nëse ky permafrost do të shkrihej, çlirimi i metanit do të shkaktonte një efekt serr të furishëm, pasojat e të cilit do të ishin të paparashikueshme. Një furi do të na çojë drejt një toke të panjohur. Njerëzimit nuk i mbeten më shumë se 10 vjet për ta përmbysur këtë prirje dhe për të shmangur kapërcimin e kufirit të kësaj toke të panjohur që do të ishte këtë jetutje jona. Ne kemi krijuar fenomene që i kapërcejnë fuqit tona për t'i zotëruar.
që nga zanafilat, uj, ajri, materia, qënjet e gjalla, janë të lidhur angusht. Por ka pa kohë që ne po i këpusim këto lidhje, të mos i fshehim fytyrën. Atë çka dim duhet ta besojmë. Gjithë çka pam është shëmbëltyra jonë. Ne e kemi bërë tokën si pas prerjes sonë. Na ka mbetur pa kohë për ta ndryshuar. Si mund të mbaj ky shekull peshën e 9 miliard qenieve njerëzore, nëse nuk pranojmë të paguajmë më në fund për gjithçka për të cilën përgjegjës jemi vetëm ne. Njëzet përqind të njerëzve konsumojnë më shumë se 80% të burimeve të planetit. Shpenzimet ushtarake, mbar botërore, janë 12 herë më të larta se ndihma për zhvillim. Pesmi i vetë vdesin për shkak të ujit të ndotur. 1 miliard njerëz nuk kanë mundësi të përdorin ujit të pishëm. Një miliard njerëz kanë uri. Mbi 50% e dritrave të tregtuara në botë janë paracaktuar për mbarështimin dhe për agrokarburet. Zet% e tokave të punueshme janë degraduar. Çdo vit zhduken 13 milion hektar pyje. Një në 4 gjitar, një në 8 zoq, një në 3 amfib rrezikohen të zhduken. Specjet po shuhen me një ritëm 1000 herë më të lartë se sa ritmi natyral. Tre të katërtat e burimeve të peshkimit janë shteruar. Janë në shterim ose në kufijtë e shterimit. Temperatura mesatare 15 viteve të fundit ka qenë më e larta e regjistruar ndonjëherë. Masa akullnajore ka humbur 40% të trashësisë së saj në 40 vjet. Mund të ketë 200 milion refugjat klimatik për para 2050-ës. Fatura e veprimeve tona është rëndë. Janë të tjera ata që e paguajnë pa qenë palë në lojë. Kam parë kampe refugjatësh të mëdha, sa një qytet të flakur në shkretë të tirë. Sa burra, gra, fëmi do të lëmë në cep të rrugës. A duhet ndërtuar gjithmonë mure për të kuptuar zinxhirët e solidaritetit njerëzor? A duhet ndarë njerëzit nga njerëzit, lumturia e disave nga fatkeqësia e të tjerëve? A është shumë vonë për të qenë pesimist. Unë e di
që dhe i vetëm, njeriu mund t'i shëmbë të gjitha muret. Është shumë vonë për të qenë pesimist. Në botë, në 5 fëmijë, 4 shkojnë në shkollë. Arsimi, s'u është dhënë kur më parë këtë shumë njerëzve. Kushdo mund veproj nga më i varfëri tek më i pasuri. Lesotho, një nga vendet më të varfra të planetit, i investon në shkallën më të gjerë pasuritë veta në arsim. Katari, një nga më të pasurit, është i hapur për universitetet më të mirat botës. Për balë fatkeqësive dhe vuajtjeve, miliona organizata jo fitimprurse sjellin dëshmin se solidariteti i popujve është më i fortë se egoizmi i kombeve. Në Bangladesh, një njeri pati idenë të krijonte një bank të paimagjinueshme. Ajo u jep hua vetëm të varfërve. Për thuajse 30 vjet, ajo u ka ndryshuar jetën 150 milion njerëzve në botë. Antarktiku është një kontinent me burimet pa fundme që askush nuk mund t'i përvetësoj ma. Është shumë vonë për qënë pesimist. Qeverit mbrojnë rreth 2% të ujrave të tyre territoriale. Pak gjë, por gjithsesi është dy herë më shumë se 10 vjet të shkuara. Parqet e para natyrore janë pak më të vjetër se një shekull. Ato mbulojnë mbi 13% të kontinenteve. Ato krijojnë hapësira ku veprimtaria njerëzore ndërturet me mbrojtjen e specieve, tokës dhe peizazhit. Kjo ujdi midis njeriut dhe tokës mund të bëhet rregulli e jo më përjashtim. Në Shtetet e Bashkuara, New Yorku e ka kuptuar se shërbime bën natyra. Pyjet dhe liqenet e tij furnizojnë me ujë të pishëm të gjithë qytetin. Në Korenë e Jugut, pyjet u shkatruan gjatë luftës së fundit. Fal një programi kombëtar i pyllëzimi, ato mbulojnë sërish 65% të sipërfaqes së vendit. Mbi 75% e letrës riciklohet. Costa Rica ka bërë zgjedhjen e saj midis shpenzimeve ushtarake dhe mbrojtjes së territorit të saj. Vendi s'ka më ushtri. Ajo ka parapëlqyer të vërë burimet e saj në dobi të arsimit, ekoturizmit dhe mbrojtjes së pyllit të saj paleozoik. Gaboni është një nga prodhuesit më të mëdhenj të drurit në botë. Ai ka imponuar prerjen selektive, jo më shumë se një pemë për çdo hektar. Pylli është një nga burimet kryesore ekonomike të tij. Ekzistojnë rregulla që garantojnë shfrytëzimin e mirë të pyjeve. Ato duhet të bëhen norme detyrueshme. Mes prodhuesve dhe konsumatorëve, drejtësia është një mundësi për të gjithë. Kur tregtia është e ndershme, kur përfiton njëherazi shitësi dhe blerësi, edhe puna ndrit, edhe jeton me dinjitet. Çfarë drejtësie dhe çfarë barazie mund të vendoset midis atyre që punojnë me dorë dhe atyre që i mbledhin të korrat me makineri me ndihmën e shtetit? Të jemi konsumator të përgjegjshëm, të arsyetojmë për atë që blejmë. Është shumë vonë për të qenë pesimist. Unë kam parë një bujqësi në përmasat e njeriut. Ajo mund të ushqej tokë në barë nëse prodhimi i mishit nuk e monopolizon ushqimin e njerëzve. Kam parë peshkatar të përgjegjshëm për gjaun e tyre edhe të shqetsuar për begatin e detrave. Kam parë shtëpi që e prodhojnë vetë energjinë e tyre. 5.000 njerëz rrojnë në lagjen e parë ekologjike të ndërtuar në botë, në Friburg, në Gjermani. Qytetet të tjera po i bashkohen në këti projekt. Bombay është qyteti i një mit që u është bashkuar. Qeverit e Zelandës së Re, Islandës, Austrisë, Suedisë dhe mjaft të tjera kanë vendosur si përparësi të tyre zhvillimin e energjisë së rinovueshme. Unë e di se 80% e energjisë që ne konsumojmë vjen nga burimet energjetike minerare dhe të karbureve. Çdo javë ndërtohen centrale të reja me qymyr, vetëm në Kinë. Por në Danimark, unë kam parë gjithashtu një prototip centrali me qymyr që e hedh karbonin në tokë dhe jo në ajër. Një zgjidhje për të ardhmen, se di, ende, askush. Kam parë elika ere në brigjet e Danimarkës. Ato furnizojnë 20% elektricitetit të vendit. Shtetet e Bashkuara, India, Gjermania, Spanja janë të parët që investojnë në energjinë e rinovueshme. Ato kanë krijuar tashmë mbi 2 milionë gjysmë vende pune. A ka vend në botë ku sfryn erë? Kam parë shkretëtira të pafund të mbytura në diell. Nëse gjithçka është e lidhur në tokë,
Toka është e lidur me diellin, burimi i saj i parë i energjisë. Atë që ka bërë bimësia duke marrë energjinë e tij, as mund ta bëjnë edhe njerëzit. Në një orë, dielli i jep tokës energjinë e konsumuar nga i gjithë njerëzimi në një vit. Për sa kohë që do të ekzistojë toka, energjia e diellit është e pashtershme. Mjafton të rreshtim së gërmuarit tokën edhe t'i ngrem syt nga qielli. Mjafton të mësojmë t'i shohim leverdin diellit. Të gjitha këto përvoja janë veç se shembuj, por ato dëshmojnë për zgjimin e ndërgjegjes. Ato ravizojnë rrugët e aventurës së re të njerëzimit, e bazuar tek masa, zgjuarësia dhe shpërndarja. Është çasti të gjejmë gjuhën e përbashkët, sepse s'është e rëndësishme ajo çka kemi humbur, por ajo çka na ka mbetur. Na ka mbetur gjysma e pyjeve të botës, mira lumenj, liqene dhe akullnaja, mira specie ende boll të gjalla. Ne e dim shumë mirë se sot zgjidhjet ekzistojnë. Ne që të gjithë kemi fuqinë për të ndryshuar. Atëherë, çfarë presim? E kemi në dorë ta shkruajmë vazhdimin e historisë sonë të gjithë bashkë.